Bote kështor të librave të shajta. Pse devijuan fejnë? Pse ndryshuan fejnë? Devijuan, ndryshuan, hëqen dhe shtuan. Qka deshten, shtun, qka deshten, hëqen. Krejt këta, si në bas tekave të tyre. Kur si konvenon të me qënë vend do një urdhër të Zotit, do një ndëshkep të Allahut, për shambull, e anullënë, sepse është pyti një njëri imam, që ka interes për tina, ose e kanë tukë të në tina. Feja i dhujtare, pagane, që pejgamberi është mes paganëve, mes tyne, për vlen paganizmi. Nga erdhe? Nga. Nga erdhe? Pe tekave të njerëzit. Pe i nefësit tyne, pe i epshit tyne. El hëva, o la të tebi e hëva e hëm. E hëva, shumë se hëva, është njëri ju një bëve të qefin, fjallurin tonë. Një bëve të qefin, në ngu nefësin tanë. Qka ta thëtë nefësi o mirë? Në thamë, mirë i keti, mirë i keti, ashtu pa vepraj. Qka të thëtë nefësi o keqë? Thu jamër, keqër. Andaj së për dhe prej për braktisi. E nefësi është dushmëni ma i rupit. Pa do është në full për nefësi. Pagant idhujtarët, më shriket, se rezultate që kafet e devijuan fejnë, qoftë kohën në fillim atje, kohët nuhit, alehi selam, e që është shirku i pa, ishtë faqëvarë të tokë zotin, dherë tek me kasët këto, ku pëzbrejsen a jetët këtyne. Po këta, sërgjysht të ty në të parë, ishin dinin e Ismailit e Ibrahimit, alejhim as-salam. Këta ishin stërnipat Ismailit, dhe këshin të rashëgu e fejnë Ismailit, e që ishte në tërshmeria, në islam. Epshet e ty në, i bëm këta ishtyën, që ta devijojnë fejnë, dal nga dal, dhe me kohët të kalojnë paganizëm kretë. E pas e kërkallu në paganizëm, ta në më ndryshimet, venin për shdo të ditë. Për shdo të ditë, njëherë, njëri, Amr bin Luhaj e prune një idhull, statuj, prej Shamit, të kemi cekë sa sahep, në Mekë. Ja më shemene atje që kërë ka hajret një mënë, dërmjetësën, në të bënë shëfat të gjindet. Tha pe marnia, sa po argushton kaqë, pe marnia me veti, një zatë me veti pe marnia. Në zatë me vetë. Dhe prej ti, dan nga dan, e dikur me shpejtësi, o më shmeka me i dhujtari. Madje, edhe gjitha shtepi, nga një, nga dë, ndoshtë edhe më shumë. Tek, paganët i dhujtarët. Po tek e thtarët e librave të shajta, pse devijuan fejnë? Se ndryshuan fejnë, është të dëmë vete, ku javlen me studiu dhe lehtë është me studiu, dhe shumë lehtë është me kuptu, me pak mundë. Devijuan, ndryshuan, hëqen dhe shtuan. Qka deshten, shtun, qka deshten, hëqen. Krejt këta, si në bas tekave të tyre. Kur si konvenon të me qënë vend do një urdhër të Zotit, do një ndëshkep të Allahut, për shambull, e anullënë, sepse është pyti një njëri imam, që ka interes për tina, ose e kanë tukë të në tina. Kur është pyti e për dikën të me shtu, diska hatër dikuj, shtaje. Pra, esenca, baza, e ndryshimet të feve, veçanti të thtarët librave të shajt, e lërëmët paganë është pasin e epsheve. Pasin e epsheve, e egos, e nefësit, e tekave. Një bëqefin, veti, dhe të tjerë.